Gratë e qytetit të Gramshit e kanë cilësuar kryetaren e kuvendit Josefina Topalli si politikane të fjalës së mbajtur, duke vlerësuar realizimin e premtimeve të saj për disa projekte të infrastrukturës së zonës. Kryeparlamentarja në këtë takim ka përcjell apelin për domosdoshmërinë e aplikimit për kartat e identitetit. Shkoni dhe aplikoni. Thuajini bashkëshortëve tuaj dhe bashkëmeto, shkoni dhe aplikoni. Thuani fëmijëve tuaj dhe bashkëmeto, shkoni dhe aplikoni. Thuani nënave, babalarëve tuaj dhe bashkëshkoni dhe aplikoni. Kjo është detyra jonë, s'ka gjë më të rëndësishme për ne, si shqiptarë, si Shqipëri, në këtë moment. Ftoj, çdo grup, çdo nënë, çdo vajzë tre, edhe ato që 4 vite më parë ishin skeptike, edhe ato që nuk shkun për të votuar, edhe ato që nuk na kanë votuar. Bashkoj uni me ne, e ani me ne, gram janë me ne. Bashkë këtë vend do e bëjmë më të bukur, bashkë do kujdesimi edhe më shumë për çdo fëmijë, bashkë do rrisim edhe më shumë të ardhurat për çdo familje, do rrisim më të mirë qenjen. Bashkë do jemi më të forta, bashkë do jemi më të sigurta. Ne do jemi bashkë për drejtat tona dhe fëmijëve tanë. Ne do jemi bashkë për të ardhmen. Ne do jemi bashkë për progresin. Ne do jemi bashkë për të vazhduar projektin e madh të Shqipërisë që ndryshon. Unë ju besoj.